Mua më kanë thënë ekspertët e ndërkombëtar që i kanë pyetur para 2 vjetë, i kanë thënë, po ç'bën Spaku? Më tha, ambasadorja ishte atë, më tha, me gjithë atë ekspertë, më tha, avokat, duhet ta themi, janë të trembur, tha. Spaku është trembur. Dhe vini mbrojtje, thash. A do mbrojtje? Edhe i përmenda mbrojtjen e antikorrupsionit, e antikrimit në Itali. Mbrojtje solide, ata kanë lagjet veçantë, prokurorët dhe gjyqtarët. Zyskutore, janë gjë lagjet veçantë. Ka ardhur ky moment, se mbaj mend që e keni analizuar që do të vinte ky moment dhe erdhi ky moment. Erdhi që ata duan mbrojtje dhe më kanë thënë, dhe unë i besoj që i kanë dhënë mbrojtje të fortë. Kreut apo edhe prokurorëve të tjerë? E paguan Washingtoni. Kreut apo edhe prokurorëve të tjerë? Pra Dumanit apo edhe jo, të tjerëve? Jo, gjithë prokurorëve, gjithë gjyqtarëve dhe rrogat larta. I paguan, nuk i paguajmë ne. E kuptoj, po zotin Gjela, do flasim dhe për Spaku. Marin miliona rroge, ditjeve. Pa vrasi kishin rroge të regojnë. Edhe në, po të veshtë në perëndim, nuk e tregojnë në gjyqtarët rrogën. Po, dihet që është e madhe. Kreun e Spak e takoi dje ndihmës sekretari i byros ndërkombëtare të narkotikëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Robinson, Todd Robinson. Sigurisht u vlerësua edhe një herë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës puna e Spakut, u tha edhe një herë se do të jemi këtu t'ju mbështesim, po e kemi krijuar ne, e drejtojmë ne, ju mbështesim ne e tjera me radhë. Po për te i kësaj, se këtë e dim ne, e kemi analizuar. Kur ta thosha unë edhe ti, s'kishe shumë besim. Unë gjithmonë kam besuar dhe fjalët e avokat Gjelës. Po mirë, bajmë, bëjsh aka. Tani, për te i kësaj që ne dim dhe e kemi analizuar jo një herë, po disa herë, ka mesazhe të koduara të cilat mund t'i lexojë tek tuk? Mesajet, vetëm një njeri si avokat Spartak Gjela, mesajet, për shumë. Mesajet kodurë ata nuk dhanë, po e vetëm gjë që kuptohet. Jo, takimet që bëhen. Për të takimi, ato po flisja, e vetëm gjë që kemi takimin me Dumanin. Do më thënë, erdhën. Pra pse bëhen këto takime erdhën, në këtë moment po, që ndodhet politika e vëndit tonë, për të dhënë një mesaj kujt dhe çfarë lloj mesaj? Urdhë, si apë mesaj ata. Po e mesaj Washingtoni. Ti thua. Jep mesazh përmes një takimi pra, një takimi të tillë e kanë fjalën. Ka një mesazh. Mbajni mend nga unë, mbajni mend nga unë, Zeusi nuk i jep lëshime. Nuk bën bisedim me Zeusi. Zeusi urdhon. Ka marrë fundë. Pse? Ai paguan me zonjë, e paguan ai Spakun, e dini ove. Po di unë shumë mirë, është sakt. Po ikën Spak. Shikoj. Atje janë ekspertët amerikanë, brenda atje janë ata. Janë ekspert më lejt, në njerëmi në verit lartë, e kanë marë seriosisht, që këtë ju themi i gjëzojnë. Ata ju nuk para e besonit, kur ju thash që ata kanë interes shumë të madhë Shqipëri. Dhe këtu janë përplasur dhe po përplasen dy interesat më dha. Interesi Moskës dhe interesi Washingtonit. Po interesi Washingtonit e shumë për para, se shqiptarët janë pro-amerikanë. Ka dhe pro-rusë këtu, se kanë qenë pro-sovjetikë, po janë pakicë, ne flasim për politikë, dhe nuk kanë kurajë të dalin kundër perëndimit. Kjo është loja që kemi ne sot. Dhe në këtë situatë, ne duhet të avancojmë më përpara, sepse erdhi tjetri dhe takoi byron kombëtar të hetimit. Dëgjoni ju themi gjë. Politika amerikane e bën shumë rrallë këtë. Edhe e ka bërë vetëm në përvëndat ku ka dashur të rësoj diktaturën. Fakti që e bënë ka që hapur këtu, tregon që ka interes shumë të madhë dhe është e sigur që do të zgjidhi. Po, po. Se nuk mund të dështoj zvën sekretari shtetit kjo vjen këtu takon në ata. Ju lutem, ju kuptova, ka opozit, po, dale një minut, ka opozit në Washington, e dini e me? Si mund vitë të shkatron opozita, pret suksesin. Kjo është politika zonjë, është suksesu jutë. Kure, kini parasysh një gjë, politika anglosaksone dhe kjo amerikania, është që në qofë se s'kanë sukses, nuk e marrin politikanët hapin. Janë shumë të matur. Do të kenë suksesin 100%, të tërë ata që s'kanë pas sukses 100% janë të rekur. Janë kanë që figura shumë të mëdha dhe i shikonë se ku janë. Pse? Sepse ashtu kanë doktrinën. Tani vim të kjo gjëndja, ardhja tja është e dytë që ta në pëngrën Spakun.
E ka drejtuar dhe Blinkeni. Po. Blinkeni thot e drejtojmë ne. Prandaj them, është një mesazh ky për politikën dhe nëse po, për cilin kahtë politikës dhe nëse po, për cilët politikanë?